Epidemiologu Ilir Alimehmeti jep lajmin fantastik, ja çfarë pritet të ndodhë pas një jave. Epidemiologu Ilir Alimehmeti jep një lajm të mirë për situatën COVID-19. Ai tregon se edhe Shqipëria po i afrohet situatës së vendeve të tjera, por me disa javë më vonë. Dy mendoj të jenë arsyet që po na çojnë në këtë treguesi cikli i virusit dhe sjellja e qytetarëve. Numri i të shëruarve ka filluar të jetë i madh dhe numri i rasteve të reja, përqindja e rasteve pozitive ka nisur të bjerë. Para 3 javësh ishte 23%, para 2 javësh ishte 19% dhe ditët e fundit është 10-14%. Maqedonia, që është në kurp epidemiologjike para nesh, tani është në rënje dhe përqindja e pozitivitetit aty është 4-5%. Duket se edhe ne pas një jave do të ndjekim të njëjtën situatë. Sa i përket nivelit të rasteve të reja dhe humbjes së jetës, Alimehmeti thotë se do të duhen edhe disa javë që këta tregues të pësojnë ulje. Sipas tij, respektimi i masave janë çelësi i suksesit në këtë epidemi. Dy javë para fillimit të mësimit, epidemiologu rekomandon masa strikte në shkolla, si dhe kryerjen e tamponit për të gjithë mësuesit për para nisjes së vitit shkollor. Prindrit dhe mësuesit të kenë sa më pak kontakte mes tyre, mësuesit të respektojnë masat dhe jo vetëm në letër. Një tjetër mendim është mundësia e testimit të gjithë mësuesve para fillimit të vitit për ta nisur shkollën në një ambient të pastër dhe pa virus. Ne kemi çdo ditë 100 raste të reja, ndonjë prej tyre mund të jetë edhe staf mësimor dhe nuk e dim pasi mund të jenë asimptomatik, ka thënë Alimehmeti.